Përshëndetje për ju, sërish jemi bashkë me recetën e radhës. Sot do të prezantoj një gatim shumë të lehtë në përgatitje, të thjeshtë dhe shumë të shpejtë. Mund ta përgatisni për iftar dhe të filloni iftarin me këtë gatim apo mund ta përgatisni për syfyr, janë ideale. Në një enë të thellë, grim 200 g djath të bardhë, 200 g djath kashkavall, e grim emet një specë jeshile. Nevojitet një domate, ...200 g proshutë të mosur, thyem 2 vezë, i tundim tek vezët, shtojmë djathin, shtojmë perimet e grira, shtojmë proshutën, pashtu të prerë në copa të vogla, i bashkojmë të gjithë përbërësit, i përzije mirë, shtojmë 2 lukë gjelle ajk, krip dhe piper të zi, por me kripen duhet bëni kujdes sepse ka krip edhe nga 2 lojet e djathit që kemi përdorë. Ndërsa në tepsi me letër pjekje, shtrim riskat të bukës, bukën mund ta përdorni edhe të ftohtë, edhe bukën e ditës. Masën e përgatitur e hedhim sipër bukës. E shtrim në këtë mënyrë. Pjekja bëhet në temperaturë 200 gradë rreth 15 deri në 20 minuta maksimumi apo mund t'i kontrolloni kur është shkrirë gjathi mjaftueshëm. Janë shumë të lehta në përgatitje të shijshme. Mos hezitoni t'i provoni. Miru ta kofshi me recetat e radhës.